Mirë se erdhët në emisionin në labirintet e shëndetësisë tonë. Është një emision kur ata që në kanë ndjekur, kanë parë që kemi vizituar për sektor të ndryshëm të sistemit shëndetësor, komponentët e tij, institucione, qendra shëndetësore, por dhe partner apo shërbime, specialitete, disa të njohura me peshë të madhe në funksionin e përditshëm të sistemit, disa një çik më të panjohura, prandaj dhe kemi vënë titullin labirintet sepse ka disa sektorë të cilët nuk janë shumë të vizualizuar dhe si rrjedhim dhe jo mirë të njohur nga qytetarët tanë. Sot do të flasim pikërisht për një sektor të tillë të panjohur mirë, nuk po them fjalën e masës së vogël se pesha varet nga çështjet e zgjedhjeve. Që është sektori, po themi, apo specialiteti naturopraktikës. Naturopatia. Naturopatia është sëmundja që bëhem, po të më dhe për naturopati si specialitet. Dhe kam kënaqësinë të kemë ftuar doktor Arben Gjonin, i cili është naturopat, i specializuar apo i diplomuar në këtë fushë dhe që ka ardhur me dëshirën e mirë për të kontribuar në sistemin shëndetësor, ka ofruar shërbimet e tij ndaj pacientëve me anë të një klinike. Doktor Arbeni, mirë se ke ardhur. Siç thash, ky është një emision i hapur, specialiteti që ju keni nuk është mirë i njohur, qoftë edhe nga unë, dhe është një kuriozitet për të dëgjuar se çfarë ai përfaqëson dhe që vlera sjell të shtuara në sistemin tonë shëndetësor. Dhe natyrisht është një sektor i jo konvencional, që të themi, jo zyrtar në kuptimin e sektorëve që ne jemi mësuar në sistemin shëndetësor, dhe si të tillë unë që i përkas pjesës, do më thënë, konservatore, si të themi, apo klasike, apo zyrtare të mjekësisë, dhe ju mund shkëmbej mendimet të dobishme për njohur më mirë njëri tjetërin dhe të bjejmë dhe akord, mos me qenë dhe akord në qofse ka çështje të cilët njëri apalë nuk i kupton aqë për mirë, ose nuk i njohë për mirë, apo jo është. Mund të bëni një paraqitje të vetes tuaj në parkursin që keni ndjekur, që ju solli deri ke ky specialitet për të hapur në Shqipëri? Po, pa tjetër. Në fillim, dua t'ju them që jam shumë i kënaqur që më në fund mbas 7 vjetës që punoj këtu në Shqipëri, më merë në intervjist një mjek. Ose mund të bashkëbiseduar me një mjek, sepse në për studio tira televizive gjithmonë kam bashkëbiseduar me gazetarë. Duke qënë se ju jeni mjek, atëre besoj se biseda du jetë shumë më tërhejse dhe shumë e knajshme edhe për publikun. Unë kam emigruar në Itali në vitin 94 dhe si gjithë shqiptarët, mbas disa peripecish në përpunurat të ndryshme. Po ju keni bërë shkollin fillestar në Shqipëri? Po, në Shqipëri kam baruar elektriken. Dhe më thënë kam bërë shkollën e mesme dikur Politeknikumi, tani heri fullë si mduket. Politeknikumi 7 nëndori? Politeknikumi 7 nëndori. I qëjtëri, po i famshme, me gjithë shumë dek, dhe ju qenë dekën elektrike. Po. Dhe me gjithë se në ato kodë dëshira tona ishin të tjera, por partia vendoste ku do shkonte njëri, ku do shkonte tjetri. Kështë që nuk mund të zgjidhje se kush do bënte këto dhe kush do bënte ato. Kështë që ishim të detyruar të shkonim atje ku në caktonin. Mbas kësaj shkolle, si të gjithë tjera të kam bërë ushtrinë, se s'kishe ku shkoje ndryshe, dhe mbas disa vjetësh, kur u hapën rrugët, emigrova. Në emigrim, si gjithë tjera, prap u ju përshtata për të mbijetuar punërave të ndryshme, deri sa një moment unë usmura dhe me rreth një vit analizash të ndryshme që pata në përspitale të ndryshme, nuk ku arrit të diagnostikoj asgjë. Nuk kuptonin qëfar ishte diagnoza? Po, kisha shumë simptoma, por përfundimisht nga një komision... Ti vuajet, thoshin e di kjesë morë, përse nuk e dim që a ke. Po, edhe ajo që më thanë pastaj ishte që nuk kemi një diagnozë që të t'japin që ke këtë problem, por do qëndrosh
disa kohë kështu dhe në fund do shfaqet edhe smundja dhe ne do ta gjejmë. A pra do presim që të smundja të nxjerr kokën. Nxjerr kokën, tamam. Unë aty nga një ran i falenderova që thash jeni shumë të mirë që të paktën nuk më nxirrni një smundje tjetër që nuk e kam dhe të marr ilaçe të cilat nuk duhet të jenë përderisa unë nuk kam një diagnozë, por nga ana tjetër nuk mund të pres derisa smundja të nxjerri kokën edhe unë të smurem. Unë dua të vizitohem dhe të heq të gjithë këto simptomat përpara se sa unë të smurem. Ata më përgjigjen që është e pamundur, tha, nuk ka një profesion të tillë, tha, kështu që do presësh. Unë ngula këmbë në timen, nuk mora ato ilaçe që më rekomanduan, sepse kisha kohë që merja ilaçe, bëja prova të ndryshme, edhe fillova të studioj vetë. Studiova rreth 2 vjet si autodidakt nëpër librari e biblioteka të ndryshme, duke shpenzuar rreth 2000 euro vetëm libra, duke bërë eksperimente me trupin. Pastaj kuptova që duke bërë shumë eksperimente dhe po nuk ishe i... Po që kuptoni pate, ju me eksperimente për trupin? Po për shumë unë u bëra jo vegetarian, jo vegan, po akoma më shumë. U bëra frutarian. Fruta jo? Frutarian. Frutarian. Frutarian është shkala më e lartë e veganizmit. Është si për veganit. Dhe me thënë ha vetëm fruta. Ti vendosë të jetosh vetëm me fruta? Po. Në fruta çfarë do? Fruta çfarë do? Do të thonë kur haja fruta, haja nuk haja një pjeshk, haja një kile pjeshka. Kur haja pjepër, nuk haja një thel pjepër, haja një pjepër të tërë. Terapinë me fruta e rekomandon dhe mjekësia tonë zyrtare, po një ditë në javë, po, dy ditë në javë. Po, por unë hoqja të gjitha proteinat. Si një dietë shkarkuese. Po, por unë hoqja të gjitha proteinat dhe të gjitha karbohidratet. Edhe mbajta vetëm po, frutat. Frutat kanë karbohidrat. Po, kanë 10%. Kanë, po kanë pak, në qofë se punon në një punë të rënda. Jo, nuk kanë sa buka, po kanë frutat, kanë, nuk kanë proteina, nuk kanë yndyrë. Hoqa brumrat, e themi më ndryshe. Po. Hoqa të gjitha bukën, makaronën, rizin. Po proteinat dhe mishin vezën? I hoqa të gjitha. Të gjitha, vetëm fruta? Vetëm fruta. Dhe ti ndryrë frutat nga dita në dita? Po, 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 po. Po, po, edhe? Edhe dhe sa kohë kështu? Ra shumë nga pesha, erdha në formë, shumë, kisha shumë energji. Ti isha obez për para kësaj? Jo, obez, mund të temi i shëndetshëm, por jo obez. Kisha mbi pesh? Po, kisha mbi pesh, por jo obez. Pastaj më ndodhi një fenomen që mu konsumuan majat e dhëmve, dhe me thënë, u konsumua dentina. Po. Zmalti, s'kisha më zmalti, edhe kjo plus filluan të mprisheshin dhëmët. Po. Brenda 6 muajve më bën 2 deficit kalciumi. Po, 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 rreth 12 karje të po. Dhëmbëve. Dhe këtu fillova të mendojnë qik më gjatë, indëpreva, u ktheva një qik më mbrapa, fillova të fusë sa gjera dal nga dal, dhe aty më vendosa pastaj thashë jo. Ty të da dikush këte ide në frutave, apo? Dhe gjo, edhe unë si gjithë të tjerët, si gjithë të tjerët në atë kohë lexoja shumë në internet, edhe ka sitë të mjaftueshme, është një sitë i një mjeku, Arnold Ehret quhet ky, i cili rekomandon dietën senza muko. Dieta senza muko, do më thënë, pa brumra. Pa mjell, pa po. Pa mjell, pa brumra. Më bëri shumë mirë, po më dëmtoj nga ana tjetër, do më thënë kisha një deficit të proteinave ose të mineraleve. Ka një kuptim kur është me gluten, po të më thënë, kjo e kisha fjallin për shdo gjevë që është me brumë, në, apo jo? Po. Okay. Edhe? Aty ndrova mendje dhe fillova pastaj thash do bëj një shkollë thash, se nuk mund të lë veten time duke bërë eksperimente. Po. Edhe mbasi studiova mirë të gjitha shkollat që ishin në Itali, zgjodha njërën dhe u regjistrova me diplomën që kisha, sepse duhet të kishe mbaruar një shkollë të mesme, pastaj të bëje këtë lloj shkolle. Pa një diplomë të shkollës mesme nuk mund të regjistrohesh. Po. Kjo shkollë ishte një shkollë 3 vjeçare dhe ti jepte një informacion shumë të detajuar në anën e shëndetësisë. Çfarë ishin lëndët për shembull, mund të themi, lëndët janë lëndët bazë që ka edhe mjekësia zyrtare, ishin anatomia, fiziologjia, patologjia, biokimia. Por kur vjen puna pastaj tek medicina, kjo shkollë nuk të mëson smundjet dhe ilaçet që duhet
Nuk ka komponentin farmakologjik. Po, nuk ka komponentin farmakologjik, madje e ka të ndaluar edhe që ta përdori përshkrimet e ilaçeve. Por ka komponentin tjetër fitoterapik, mikoterapik, floriterapik, pra ka një pjesë tjetër të paramedicinë quhet, parafarmacinë. Po. Dhe Atë që kanë përdorur njerëzit njëri një kohë për para se të lini fabrikat e ilaçeve. Dakor, po, tamam. Me fjalë gjethet, rënjët, bimët, jo, fitoterapia është një klasë shumë e lartë. Fitoterapia është përpunimi i bimëve në ekstrakte. Po, pra, po, ekstraktet e tyre. Ekstrakti i një X bime, i përpunuar, i koncentruar, i futur në kapsul. Po, po, temi i kërpudhave, i lulljeve shtrydhave. Po, sepse njerëzit mund mendojnë që mund të hanë gjethe dhe këtu bëhet gjithë gabimi, pastaj nuk është puna se do pish çaj apo do bësh apo do hash në një gjethe dhe do të, pra, nuk është terapia e tillë, por janë është një deg e farmaceutikës që merret me përpunimin e bimëve në ekstrakte ose në tintura, po, ose në... fakt, farmacia, dhe më thënë, dhe industria farmaceutike në një mas të madhe përdorin bimet për ilaçet. Po, por shpesherë përdorin edhe formulat sintetike që imitojnë bimet. Po, po edhe ju mësuhët këto gjë dhe... Mbasi bëra, mbasi mbarova shkollën, mbasi dhashe dhe gjitha provimet, mbrojta dhe tezën, mendova që të vija në Shqipëri. Për disa arsye, mendova të kthehesha në Shqipëri dhe të merresha me punën time, po edhe të sillja njerësi. Si quhet ky instituti ku ju ishit? Instituti Rudi Lanca, ose e thënë në shkurt LUINA, Libera Università Naturopatia Applicata Italiana. Ose me emrin e presidentit Rudi Lanca. Libera ka kuptimin që mund të hynë po, shtjapur, universiteti i lirë, po i hapur, por është me numero chiuso, dhe më thënë, nuk është se ka shumë klasa, nëzirë një klasë, gjdo vit nga një klasë me një numër 20-50 veta, jo. Ju atje mësoni në lidhje me efektin e këtyre, po them lëndve, nuk po them bimëve vetëm të gjitha që thakë. Jo, aty do fillosh, do mësosh anatominë njërë, dhe gjithë. Po. Do mësosh fiziologi. Ju mësoni si të praktikojnë ato, apo të ju mësoni si... Si nxënës, jo si të praktikojnë, do mësosh qëfar është anatomia, si është ndërtuar trupi njëriut, si funksionon trupi njëriut, si nuk funksionon kura i blokohet. Por, pastaj, në vënd të japim ilaçe, japim produktet të tjera, që nuk janë medicina. Kjo është ajo ndarja midis alopatis dhe naturopatis, ose më sakt jashtë quhet që mjekësia ndajt në dy degë, alopati dhe naturopati. Alopatia është mjekësia zyrtare që ne njofim dhe merret me shëndetin e një individi kur ai pret derisa të smuret dhe paraqitet tek një mjek me simptoma të dukshme. Po. Atëherë edhe mjeku... Ne i themi është mjekësi. Po, është mjekësi. Pra, unë e kam darë në dy, shëndetësi dhe mjekësi, shëndetësi që mërët me njerëzit e shëndosh, bravo, kanë së mundje. Shumë, unë bëj pjesë të kjo. Dhe mjekësi, kërë ata, a i kontingenti që li ka një së mundje. Po, unë bëj pjesë të këshëndetit, të këshëndetësia. Për ju e një këtë shëndetësia, këtë sektori cili për... I mirëmbajtjes së shëndetit. Që e mbronë shëndetin apo e forconë shëndetin. E mbronë dhe e forconë. Që të mos arrish deri tek smundja. Po nuk zgjidh në një problem në qofë se ka smundje. Atëherë smundja zgjidh edhe problem në qofë se ka smundje, madje probleme edhe shumë të rëndësishme shpesherë, që në qofë se mund dalim o beti mund të edhe të diskutojmë. Naturopatia meret me shkakun e smundjes dhe jo me pasojen. Pra në qofë se dikush vjen tek mua dhe më thotë kam dhimbje koke për shumull, unë nuk do t'i jap një kokër për t'i hequr dhimbjen e kokës për 5 minuta. Me fjalë ka komponente diagnostik. Po. Se në të vërtet shkaku është pak a shumë t'i gjenë rënjët e ankesës. Po. Nga buron kjo ankesë, po. E cila buron nga një sëmundje, po një qërregullim. Jo, domos, nga një qërregullim, po. Jo, domos dëshmërisht nga një sëmundje, nga një qërregullim, po. Po, nga një qërregullim, po. Dhe në rastin e kokës për shembull, do marr do analizoj me radhë të gjithë faktorët. Tash ju erdhët në Shqipëri dhe keni hapur një shërbim, një specialitet, sepse në të vërtetë kur hapet një specialitet se është qikrasonik, them, të zëm, endokrinologia nuk ka qenë në Shqipëri, alergologji nuk ka pasur, po
themi, hematologi, kanë qenë gjitha mjekësi interne, dhe kur hapen specialitet në vete, që thellohen me një fjalë në këtë kategori të saktuar së mundjesh, kanë zakonisht një objektiv të cilën nuk e zgjidhin sektorët e tjerë, që ka të bëj me diagnozën, me mjekimin, me formimin, do më thënë alëpsirët. Pra, një specialitet lind prej nevojave për të, nuk lind nga dëshira për të bërë atë. Dhe naturisht këto nevoja e qojnë ministrinë, apo kudun të kasterin, apo një spital që të zhvilloj një deg për të theluar një gjë, ku mere njërë saktuar. Si u zhvillua specialitetin një ujë, dhe më thënë, pikërish pasi kryohet që jepet, këmë se jepet një mision. Një specialitet që kryohet për këto, i jeme një mision që t'ju do mërëm, unë do mërëm e diabetin, të zëmë së mundet diabetit. Dhe për këto mision, neve në mjekësin klasike, kemi nevojë për një strukturë. Do të themi, më jep një pavion, më jep ca mjek, më jep ca infermer, më jep ca mjet e ca laboratorike, kështu më radhë, që unë mund të bëj këto, apo jo. Në këtë kontekst, si lindi kjo specialitet ke ju, sepse është një qikë rrasje ka lindur nga ju vetë, ishi nevojat që e kryuan, apo ju kryoni nevojat? Atëhere, specialiteti nuk është ishë pikur nga mua, egziston prej vitit një... Jo, egziston, unë po flasë në Shqipëri. Në Shqipëri, unë thjesht erda dhe e praktikoj nga dëshira për ta sjellë tu, por edhe për të vizituar, normalisht edhe për të marrë eksperiencën time duke vizituar njerës, duke vizituar pacientë. Mund t'ju them diçka, në Zvicër, me që folët diçka dhe më vajtin mandja për Zvicërën. Në Zvicër, në vitin 2009, u bë një referendum për të zgjedhur se çfar mjekësie doni. Jo se çfar, por nëse doni dhe mjekësin alternative, ose mjekësit e tjera. Sepse njërzit donin që të gjenin kurat më të mira për vetën e tyre. Pra, në Zvicër njeri ju nuk pret deri sa të smuret, do që ta mirë mbaj trupin sa më të shëndecim për një kohë sa më të gjatë. Por këtë gjë nuk e bën dot mjekësia zyrtare. Këtë gjë e bën naturopatia ose mjekësit parandaluse. Pra ndaj, kjo u hodhë në votë, në referendum, dhe fitoj mbi 80% referendumi. Nga 2009 dhe në 2011 u bën të gjitha ligjet e mundshme, dhe në 2011, naturopatia, me gjithë degët e saj, ose mjekësia holistike që quhet, është zyrtare njësoj si që është mjekësia tjetër, mjekësia allopatike. Pra janë pari, janë të barabarta dhe ndërthurën dhe komunikojnë me njëra tjetërën. Dhe një individ që ka një problem të cili nuk e zgjidh dot mjekësia allopatike, është vetë mjeku që i rekomendon një naturopat, i thotë do shkosh, do bësh një vizit këtu, sepse janë kompetenca të këti që i dy kjo dhe unë nuk i di. E njëta gjë ndodhet edhe tek naturopati, që në qoftë se shikon një problem që është më i madh nga ai që mund të kuroj, do t'i thotë do shkosh tek një gastroenterolog, do shkosh tek një doktor i zemrës etj etj. Pra mund t'i përcaktoj drejtimet e mundshme për problemin që ai ka. Po më konkretisht naturopatia, sepse çështë vërteta kjo që thonë ju është e vërtetë dhe unë në këtë studio kam pasur aktor të ndryshëm të cilët kanë dikush me meditimin, dikush me dietën, dikush me floropatin, ku di unë, dikush me fizioterapi të posaçme, aplikime rezës, e kështu me radhë, pra metoda ndryshme, nuk është, unë kam qenë një apur që ti dëgjojnë në kuptimin, por e kam fjallin që ku ndryshon naturopatia, të më dhe definicionin naturopati? Naturopati do të... Se pati do me thënë... Pathos. Këtu është njësu me fjallon pathos, shteg, path. Nga anglishtja ka marë path, shtegu naturor i vetëkurimit. Do me thënë, naturopatia i jep mundësi trupit që aji të punoj 100%. Pra, në qofë se mungon... Endimon trupin. Endimon. Është një terapi ndikësme që aji të ketë mundësi të punoj 100%, t'japi të gjithë kapacitetin e ti shërues. Në qëfar kuptimi, me qëfar ndëryrje që i bëndë, është me ndëryrje
fjalës, të sugestionit, të dialogut, të ndonjë eliksiri që ju jepni këtë profesor, sepse të themi që e forcoi shëndetin apo e kemi përforcuar shëndetin, hyb në një fushë një çik të Okej, tani mund ta delikate, mund ta thjeshtojmë. Sepse kur përdorim fjalën përmirësim, duhet kemi një tregus që si është ashtë i përpara kësaj dhe si u bë pas kësaj. Dhe duhet kemi një tregus që i matëshëm. Për ndryshe jemi në fushën e ndjesis apo të hamëllësis. Mirë, atyre, po të japë një rast nga vetë puna që të kuptoni se çfarë bën naturopatia. Po. Para ka shumë raste, po njëri që po më vjen ndërmend tani, më vjen një person, e solli dikush, mbasi e vizitova, i dhash kurat që kishte për të marrë, doli me mëlçinën në funksion në fazën një. Po që janë kurat? Ja, kështë sa po them, kështë sa po thash. Do me thënë, a i doli nga testimet me nën funksion të fazës një dhe të fazës dy të detoksifikimit të mëlçisë. Po. Dhe për këto dy faza ka integrator të specializuar, të specifikuar vetëm për fazën një, ose vetëm për fazën dy, ose për të dyja fazat bashkë. Ky integrator nuk është ilaç, sepse fitoterapia me këto integrator arrin deri në dozën minimale të ilaçit. Është fitoterapia? Fitoterapia, fitoterapia. Jo fizioterapia? Jo, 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 fito. Fitoterapia është nga kërpudat? Fitoterapia është nga bimet, ajo nga kërpudat quhet mikoterapi. Mikoterapi, okej. Me një produkt të tillë, që s'ka nevojë të them emrin, unë ja dhash këtij personit, ky mbasi bëri të gjitha kurat, një muaj më vjen edhe më thotë do pim një kafe. Okej, ulim aty pse i thashun. Çfarë më bëri ti mua tha që më hoqe migrenën. Unë kam 20 vjeta, nuk ta thash ta kur bëra vizitën, sepse kam 20 vjet që unë as nuk kurohem më nga që kam hequr dorë, edhe çdo 2 ditë unë duhet të mbyllem në shtëpi, të lidh kokën me shami, të fik dritat 4-5 orë deri sa të më hiqë dhimbja. Me kurën që bëra me ju, tani më bëhet një herë në javë. Me sa po heci pastaj, po më bëhet gjithmonë edhe më rallë, edhe unë ndjehem shumë i lehtësuar. Ta çfarë më bëhet ju mua tha që më ndodhi ky fenomen. Kishte edhe një fenomen tjetër, kishte djers me erë shumë të rëndë. Jo vetëm erën, por sa po u fut në studio, kundërmoi gjithë era me një aromë aspro, kur nuk punon mirë mëlçia, të gjitha substancat dalin nga lëkura dhe vjen një erë e veçantë në këtë rast. Çdo organ kur nuk punon, organizmi lëshon një erë një çik të ndryshme nga njëra tjetra sipas organit që është bllokuar. Intestinën për shembull i jep një erë, mund të themi fekalesh për shembull kur dikush kalon, nëse është i bllokuar për një javë, veshka i jep një erë tjetër. E kështu me radhë. Ky tha, më ka hikur dhe era e djersës që unë plus djersën, unë e ndroja atë këmishën, e ndroja çdo 15 minuta. Tani i tha, mund ta mbaj këmishën sepse nuk djersis më. E i thash, dëgjoj, ti nuk kishe problem me kokën, po kishe problem me mëlçinë. Çfarë kishte mëlçia? Mëlçia jote ishte në nën funksion. Nuk do të thotë që është e smur, por ka ulur funksionin. Për të rritur funksionin mëlçisë duhen disa aminoacide, duhen disa vitamina, duhen disa minerale, të cilat ndihmojnë që mëlçia të punojë. Pra, unë nuk i stimulova mëlçin, nuk i dhash një ilaç, sepse nuk ishte një diagnozë për mëlçin, por nuk punonte, thjesht nuk punonte. Me të marë produktin i cili i jep ushqim mëlçis, pra nuk e stimulon, sepse në këtë rast mëlçia nuk stimulohet, nga që është në fund të funksionit, pra është shumë e ullët si funksion, atëherë duhet vetëm ushqyer. Peri, po, falet, thash, ne të bëjmë... Po, e bëjmë si biset. Nuk është unë, dëgjoj me respekt. Funksioni mëlçis, në mjekësin klasike, mu tem që njifet me shumë mëllësi, sepse edhe në fiziologi, dhe në fizipatologi, dhe në atomik, në studionin e mësish. Dhe ka një dekt vërçant, jo vetëm gastroenterologi, po dhe hepatologi, që merët pikërisht me mëlçin. Dhe naturisht në mëlçi ka së punti akute, viroza, ka së mundi kronike, ka steatoze batike, një filtron të jamë. Unë nuk merën ato. Jo, jo, e qartë që ka të tjela, të cilat, në të cilat mund që të preket, sidomos pas hepatiteve të ndryshme, A, B, C, këtë shumë rrallë, nuk po flasë dhe për kancerin e për gjërat të tjera, ose e kinokokun, e që mund dëmtojnë në qinë, në cilat funksioni mëlqis,
kompromitohet. Por matja e funksionit të mëlqisë në kuptimin që sa mirë funksionon, sa ullet, sa shumë, është i bazuar mbi disa parametra të matër biokimik, plus imazherik. Ju thatë që mëlqia e këtij ishte nën funksion. Po, në të dyja fazat. Si e vlerësoni ju këtë, është me ndjesi me ato që ai i tha, me erën e tij, apo... Cilë është metodologjia? Atere. Sepse kjo mund tjetë dhunti që juve vetë e diagnosikoni dot, po kjo dhunti nuk ekstrapolohet dot në sistem që edhe mjekët të tjerë në të ardhme të mund ta shkjuhin këtë që e shkjuat ju. Okej, nuk është dhënë ti, është mësohet në shkollë, quhet kineziologjia e aplikuar. Ka një diplomë të veçantë. Unë saktësisht kam bërë dy shkolla, kam bërë një për naturopati dhe një për mjekësi funksionale. Plus disa diploma të tjera, siç është mikoterapia ose siç është kineziologjia e aplikuar. Naturopatia, siç ka allopatia degët, nën degët e saj, edhe naturopatia ka rreth 10 ose 15, se tani nuk mund t'i elenkoj të gjitha, në ndegët e saj me të cilat një naturopat punon. Për shembull, është iridologjia. Iridologjia është një instrument i cili të shikon në bebën e syrit për të parë shenjat që lihen në sy, sepse organizmi jon lë shenja në disa pjesë të trupit, siç dalin në fytyrë shenja të ndryshme, mund të dalin edhe në sy. Kjo degë quhet iridologjia. Dologjia në Shqipë, ose iris. Duket parë irisin e syve, kupton se qëfar nuk funksionon. Jo, merë një predispozit. Merë një predispozit. Po. Për shumë, qo se ju do shikoni dikë mirë në sy, shpesher ka një rreth të bardhë, rreth e qark pupilës. Ajo të regon hipokloridri ose hiperkloridri. Dhe me thërë një problem të mundësim në stomak. Por nuk thot nëse ky problem është në këtë moment real. A i mund të ketë markurat, mund të kërkuruar, por ngellet gjithmonë si shenjë në sy, si predispozit e këti individi që mund të ketë një problem në stomak. Pastaj, unë përdor metodën tjetër, që është prap metode naturopatisë që bëjnë të gjithë, janë degë pastaj, se naturopatia është e madhe dhe ka shumë në ndegë. Dega tjetër është kineziologjia e aplikuar. Një degë tjetër është refleksologjia plantare. Një dek tjetër është luleterapia. Pra, ka një sër në ndekës... Po, ju të vim ke pacienti konkret dhe si dhe të ju patë e sukses. Në momentit që ju thoni këtë, praktikisht keni bërë një diagnoz. Kur thoni që... Pre-diagnozi. Diagnozi, ju thoni funksioni është i ullut nga kaqë. Po. është deficit funksional. Po, po. Një deficit, kur thu deficit, ka një njësi mace. Do më thënë, kësaj gotë, kjo gotë është në mes, nuk ka vajtu derin plotë, se i mungon dhe kjo. Po, bosh. Pra, thevi, ka kjo, po të fusim si shkenca, specialitet, apo si praktik, përdor më shumë shkisat, ndjesit, apo dhe mekanizmat macet të tyre, sepse në të vërtet, është shumë zorë ta ta gjukosh për mjësimin e pacientit bëj basa saj që aji ndjenë ose thot, sepse ju dini që shkalla e perceptimit e shkalla e amplifikimit të një dhimbje apo të shuarit saj, është e ndryshme në një individ të ndryshme në varsi të konstruktit të tyre mendore, rethanave të jetës e këshume rrath. Prandaj dhe mjekse kur themi si shkenske, po zhvillon atë që quhet evidence-based medicine. Bile dhe tekset e mjekësis nuk vlenë sot në qofë se i rekomandim që nuk është bazuar mbi fakte të cilët ndërtohen me një teknologjit veçantë, për shumë, varet cili studimi, mënyra e studimit. Studimi është se dikush merë një grup që para prakisht ka shumë shanset që të tërgoj një sëmundje dhe thot që kjo është kaqë përqinë, është kaqë përqinë se përshumë po ta masësh qështën e diabetit këtë sëmurit obes, naturisht dhe të moshuar, naturisht këtu është me shpesht, po ti nuk më të thua është që kjo shifër është e vërtet për gjithë populatën, e cila nuk ka këto specifika që ka kjo grupë, për ne duhet të studimit e randomizuara, që meret një grupë i përzirë, rastësisht,
dhe krahasohet se si ishte sot dhe si më pas me këtë atë. Pra, a e ka këtë komponent shkencor kjo deg, po të theme kjo specialitet, i cili konkluzionet, mos t'i bëjnë dofta në perceptimin në qik euforik të disa pacientve që thonë, unë u shërova, i këmbra, po pa parametra matës, për që më sigurun t'ju kërkoj ju një dosje të këti smuri, dhe ose dikush të doj të verifikoj, dhe shikoj këtë dosje e smurit, si është dinamika e tregusve të matëshëm. Dhe kjo vetë vetë ju do dhe një laborator, apo një, në këti. Jo kuptova. Unë gjukoj nga... Nga ana juaj. Unë jam i doktrinuar me këtë filozofi. Po. Atere, unë jam thashik në fillim që kjo është para mjekësi, para medicinë dhe jo... Pra, nuk është mjekësi. Nuk meret, ta shpikoj dhe njëre. Një individ pret deri sa të smuret, pastaj shkon tek mjeku. Po. Por, sot ka ardhur koha që njeriu të mos pres deri sa të smuret, pastaj shkoj tek mjeku. Me simptomat që ka, mund shkoj edhe tek një tjetër që nuk është mjek. Por po të shkosh, nuk është mjek që diagnostikon smundje reale në përmjet analizave që thatë ju. Por, në qëse një person që nuk ka asgjë dhe të vi tek një mjek që kontrolon në përmjet analizave laboratorike, do t'i thotë të dhëmë gjë, jo. Ke në një gjë tjetër, temperaturë, jo. Ke gjë, jo, pa të repse ke ardhë. Mi thotë, erdhë të bëjë një kontrol të di se ku jam. Atere do bëjë sa analiza për të parë, analiza gjaku ose ndë një eko abdominale. Edhe aty nuk del gjë, okej, jenë në regu. Naturopatia nuk punon në këtë mënyrë. Naturopatia do të kontroloj, sepse ne jemi të përbërë nga vitamina, minerale, pra ne jemi të përbërë nga materia. Dhe materia në trupin ton ka hormone, vitamina, minerale, aminoacide, vajra esenciale. Ka ujë shumë. Ka gjithë shka, ka ujë e tjere e tjere. Dhe ne shkojmë shofim pikërisht, unë shkojmë shofim pikërisht këto komponent në trupin e një njeriu. Mungon diçka nga këto, apo ka tepër diçka nga këto. Sepse njeriu smuret edhe kur i ka mangut edhe kur i ka tepër. Po pikërisht... Si e bën këtë do thuash, po po... Kur ti thuaj që ka tepër, vetë vetiu të qonë ke matja. Po, nuk është matje laboratorike, është matje në përmjet një dege që quhet kineziologia e aplikuar. Unë nuk mund t'ja u shpjegoj, nuk mund t'ja u... Mund të theme edhe mjekse, për shëmull, likura e thatë, gjua e thatë, indirekt të qonë që ka një dehidratim, të zëmë. Edhe pa e matu. Shë shënjë klinike që evidenton diqka. Do më thënë, ajo që quhet inspekcion në praktikën mjekësore, ka të bëjë fëshkimi i trupit, janë ankesat në partë për që do thotë pacienti, sepse duhet të ankohet të diqka, për është e inspekcioni që fillon nga lëkurë, nga njyra, sytë, më flatë, parku, ekstremitetet, gjera tjera. Dhe shumë mjekët klasikë, para, shumë diagnoza e vidin sa e shikon të smurit, për shumë verdhja ti, anemin ti, apo tjerë, ose mënyra se si merë të frymë, si merë frymë, ose mënyra se pozicioni që ka në shtratë, këto i shfrytëzon mjekësia klasikët sigurisht. Unë nuk e marrëvesh thashë që si e materializoni ju problemin, e problemizoni me antë intuitës, me antë... Jo, nuk ka lidhe me intuitën. Ka lidhe me fjallet test, quen. Do me thënë, kineziologia, ose më sakt, kur një njeri mbaron një shkollë, gjdo loj shkollë e, përcakton një mënyrë për të punuar, një protokoll. Unë në punën time, për shumë, për të arritur, për të arritur dhe për të gjetur një x problem, bëj tre përdor tre protokolle. I para është irisologia, që marrë një informacion për të parë predispozitën. E dyta është kineziologia. Kineziologia, e cila mund të themë se si ka lindur që ta kuptosh një qikë. Në vitin 1960, një kiropratiko nga Detroiti punonte në një spital, George Gotthard, quaj, punonte në një spital dhe aji bënte rehabilitimin e të smurëve mbasi
ishin operuar ose mbasi kishin kaluar një smundje të rëndë. Dhe kishte vënë re që disa muskuj nuk i riabilitonte dot aq shpejt sa gjithë të tjerët. Në këtë rast ai mendoi dhe logjikoi që ky muskul mund të ketë lidhje direkt me organin për të cilin ai ishte smur. Dhe kishte të drejtë. Ju kthye prap studimeve dhe arritin konkluzionin që në trupin ton, pra trupi jon është një makinë, ne nuk kemi nevojë të shpikim shumë makina të tjera, kur ne kemi një makinë dhe po të dimë ta testojmë na tregon vetë se çfarë ka. Kjo është kinesiologjia. Atëherë ky tha, dëgjoj atëherë. Ky muskul, meqense ky organ ka qenë i smur, do më shumë kohë. Edhe përcaktoi bërë një hartë të të gjithë muskujve në trup që i korespondojnë organeve të ndryshme. Pra unë në qofë se shkoj dhe testoj një muskul që i korespondon një X organi, mund të kuptoj që ai organ nuk funksionon si që duhet, sepse muskuli korespondues i këti organi nuk përgjigjet. Ju shikon një muskulin qaj, shikon një gjithë dhëmë pësë dhëmë? Jo, bëhet një testim force. Testim force. Bëhet, ja për shumë, mund të mbaj kraun kështu, e supozojmë dhe mund të ullë, në qofë se në këtë rast ky lloj muskuli, ky muskul nuk të mban të bie, është korespondues. E bëjnë dhe neurologët. Po. Po kjo bëhet me një këndvështrim tjetër. Pra ky fizioterapist edhe kiropratiko, mbasi bëri hartën, pati idenë gjeniale që tha, po sikur unë tha, të testoj muskulin për para se sa i të smuret, a do mi japi, a mund të kuptoj më për para unë që kam një organ... Pra të bëri një para profilaksis. Po. Tha, a mund dhe mund që të kuptoj më për para se nëse ky njeri ka një problem apo jo? Edhe aty ishte shpikja edhe që aty lindi pastaj kinesiologjia e aplikuar. Pra unë bëj një check-up të të gjithë organeve në përmjet testimit muskulor për të parë se si funksionojnë organet. Në këtë moment, kur bëhet testimi... Pa më vërsi se ka ankesa apo jo? Zero, mund të mos më thot asgjë. Pra unë shpesh nuk i pyrë se qëfar keni kur vinë në studion time. Unë i marë i fusë në testim. I fusë në testim të irisologia, kinezologia dhe ushqimi. Do t'i pyës ku punojnë, qëfar hanë, qëfar bëjnë gjatë ditës, pra me këto tre të dhëna... Ushqimi? Po, do t'i pyës gjithë qëfar bëjnë gjatë ditën, ku punojnë, qëfar ha, si silet, shumë gjëra do t'i pyës, do i shofë edhe anën psiko-emocionale. Ne në naturopati mjekësine shofim një trekëndësh bëra brinjës, ku njëra anë është ana emocionale, psiko-emocionale, brinja tjetër është biokimia dhe baza është struktura. Në qofë se një nga këto brinjë thyhet, atyre ndikon edhe në dy të tjerat. Pra ndaj unë kur kontroloj, kontroloj që të treja këto, për të parë se ku është problemi, është emocional, është biokimik, apo është struktural. Sa ko ju duhet ju kur meri një njëri? Zakonisht, në qofë se do t'i bëjt të gjitha, qetë, shkon edhe 25 minuta. 25 minuta. Ndërsa, në qofë se duhet t'a bëjt më shpejt, mund t'a bëjt edhe për 15-20 minuta. Po karë së e të vi një isëmur, një qytetarë, po flenë, së vejtemi isëmur, për të parë mos diçka nuk funksionon mirë ke muskujt kur aji nuk ka një ankes akoma? Ankesa vjen kur ka një problem real, ndërsa naturopatia mund të të nxjerri edhe shumë gjëra për para se sa të kesh një problem real. Kështu që të gjithë për mendimin tim kanë mangësi, sepse... Pra është një parasëmundje? Po, është një parasëmundje, prandaj... Ju merë një me parasëmundje? Prandaj nuk arim do të tek laboratori që thët juve, që të merë në analiza e shumë gjera tjera, që të mund të diagnostikosh. Me gjitha të problemi i mëlqis, faza 1 dhe 2 e detoksifikimit, mund të kapet edhe me analiza. Jo, unë nuk kuptoj në qopë se jepë për parasëmundje, si mund të jetë i kënaqur qytetari kur... Se zakonisht qytetarët, kur shikojnë raport për problemin e shëndetit, ka një problem për të zgjidhur. Nuk po flasim për anën e kulturës shëndetësore, higjienës e mirëmbajtjes së tyre, stilit të jetës të shëndetshëm, që qytetarët bën në kuptimin për të ruajtur shëndetin. Po flasim kur paraqitet në një institucion shëndetësor, përveç se për të bërë check-up e gjëra të tjera, zakonisht ka një problem. Ka deja një problem, nuk ka një para problem, kuptonë. Dhe them këtoj që që është e vërteta
Se thash, nuk është naturopatia, ju e dini vetëm që operon në këtë fushën, po përdor termin paramedikale. Kjo është e mjekësisë klasike. Është ajo që thatë ju mjekësia alternative, mjekësia populore, ku do mjekësia të tila të cilët përdorin barna. Po, sepse ata operojnë mbi sëmundjen. Unë operoj edhe mbi sëmundjen, në qofë se... Mbi qasë sëmundje është, për shumë, cilët janë sëmurët që ju mund të ndimoni? Në qofë se do një të them një rast, ose dy raste ekstreme, mund të edhe t'i them. Qiko, doktor Vedi, këtu... Për të vajtu nga një ekstreme tjetëri. Bashkë në jemi formuar, dhe më dhe në shkollat të ndryshme në kuptimin e saj, dhe më dhe në mjekësi kjo që thotë një rast, dhe rast, që e të kauzistik. Pa. Kauzistika, në shërbem, kur japim leksion e studentet, që të themi, ndot dhe kështu, në i rast i qudit që mi veçantë. Me kauzistitja është veçanti që ndot t'i shka i rallë që shkrym dhe një artikull për të mjekësor, për t'i thëmë botës, që këndodhin dhe që dira t'ila. Por konkluzionit shkencore, ne i pëzojmë bëj atë që quet evidencë shkencore. Evidencë e cila, ka ca ligje, për shumë, nuk të pranon konkluzionit në qofë se numri pacientve, arku i moshës, përzgjedhja grupeve tjera, nuk ka rritur të sa disiplina shkencore që ta quajnë të pranushëm. Nuk ka të bëj me ndërshmërin e autorit, ka të bëj me teknologjin e kryimit fakteve, ka evidenca. Dhe kauzistika është një gjë që do të bile-bile, edhe në të tëllë jepet një përqindja që thonë që ka mundësi, ka që përqindja që përqindja të devijoj kjo e vërtet, këpëton, se gjdo e vërtet ka edhe që ka në subjektivet saj, këpëton. Këtu, me ndojun, ndahet mjekësia klasike nga kjo alternative, sepse njëra është fanatike e fakteve dhe evidenceve. E laboratorit. Tjetër i del për para kësaju dhe bazohet edhe me ato që thatë ju, të më thënë, në disa element të vëzhgushëm që kanë darë nga vëzhgimi... Nga një check-up naturopatik, që? Nga një vëzhgimi i kujdeshëm... Po. Me metoda naturopatike, non-invazive. Po, non-invazive. Unë mund që them, në këto 7 vjetë kam vizituar mbi 8.000 pacientë në Shqipëri. Po. Mbi 8.000. Dhe për të ju thënë, se qëfar mund të bëjë, dheri ku mund të arri naturopatia, edhe me anën e laboratorit, do t'ju japë një rast tjetër. Më vjen një grua një ditë dhe më thotë që kam një problem shumë të madhë në gjoks, në kapecurin. Kam një djegje shumë të madhe, nuk mbaj dot as kanatjeren. Aty ka diçka që nuk shkon, se kam patur as njëherë. E testoj, dyshoj për një sëmundje të rëndë. Edha jo vetë dyshonte se ishte e pa mundur që të kishte një problem të tjilë që se kishte patur gjithë jetën. I them, duhet bësh analizat të tjera, mund të shkosht e onkologu, do bësh këtë, do bësh këtë, nuk është problemi im, por në qofë se do, edhe kur naturale, unë mund të t'japë këto dy gjëra. Ajo tha, me qënëse është në fillim fare, se ka një javë që më ka ndodhur, unë nuk dua të shkoj të bëj asë një vizit tjetër. Mamografie. Po, nuk dua të bëj asë ekografie, asë mamografie, dua të bëj terapinë tuaj për një muaj. Sa është terapia? Një muaj. Ka rezultat, në qofë se ka rezultat, për një muaj një rezultat. Okej, tha, unë tha, nuk e kam problem, do t'a bëj një muaj, tha. Sa filloj terapin, për 3-4 dit i hikën dhimbjet. Nuk ishte më dhimbje, dhe mbas një muaj, nuk ishte më asgjë, edhe me testimet që bëra unë. Tani i thash, do shkosh do bësh mamografi, edhe skaner. Nuk e bën në Shqipëri, i bën në Austri, sepse kishte të drejta, kishte të gjithë mjekët, të gjitha letrat e mundshme për të vizituar jashtë shtetit. Kishte mjekun e vetë në Austri, nuk donte të shkonte fillimisht atje, u vizitua tek mua, janë pacientët e mi. Shkon atje, bën mamografin, nuk i del gjë, në skaner i doli një mas rreth 2-3 mm, jo centimetra, mm, e kalcifikuar. Më merë në telefon, thot, doli dhe këtu këshu, qëfar do bëj, qatë thonë, bëj biopsin, bëri biopsin, doli karcinom, e kalcifikuar. Edhe i thanë që sa po ka njësur, është blokuar, është katruar, tani është mirë të heqim të pjesë, i hoqen vetëm atë,
nuk bëri as kimio, nuk bëri as reze, nuk bëri as një gjë, sepse s'kishte nevojë. Mori vetëm një kokër ilaçi për 15 ditë hormonal dhe që nga ajo ditë sot nuk ka patur më nevojë për të patur për të bërë ndërhyrje të tjera. Pra kjo, duke ardhur më përpara në kohë, duke bërë një kur natyrale, evitoi që të hiqte të gjithë gjoksin, evitoi që të bënte kimioterapi. Un po bëj rrugë të djallit. Rrugë të djallit. Un them kjo e sëmur, po them opsionin që nuk ka pasur kancer në fillim, ka pasur një nodul, nga të cilat shumë shpesh u dalin grave, të dalin sidomos në prag të menopauzës e kështu me radhë, pa gjëndra, sepse nuk ka pasur gjëndra aksilare, sepse ju do t'i kishit bën re, dhe me kalim e kohës... Kishtë shkuar dhe në një gjëndra, se je hoqëm në një gjëndra. Që u dhanë këto nodur të rogjët, dhe më post në një statë me u zhvillua një karcinom tjetër të cila s'kish lidhje me nodulin edhe me dhimin që patë, po them një skenar të amënsuar. Për nga në tjetër, unë shikoj një gjë që ndofta nuk e di ashtë rëndësishme në praktikën tuaj që ka një defekt në mënyrën se si mjekësia tonë, po flasë për mjekësin që bëjmë ne në mënyrë klasike, në raport me sëmurët, si të mos me sëmurët rëndë, sëmurët që kanë disa ankesa në njerë që diqme që thonë, që ponë këtu, më shkonë këtu. Mjekësia zyrtare ka shumë defekte. Po, unë po flasë për një defekt që e njofë dhe o kam thonë dhe studentve dhe kolegve në mi të shikojnë në fakt. Është që pikërish këto komponente të dëgjimit të sëmurit, të dëgjimit, mënyrës e si e jenë djenë një gjë, për t'i lënë kohë që t'a thot me olësi, pa pasur problemi që ti i ngutërsh, po shikon telefonin, po shikon dosjen, po shikon gjetë, a kuptam, po shikon sytë sëmurin, dhe po e dëgjon me vëmëndjen, me kurizitet dhe mëndjen bashkënime, kure i po fletë. Pra e kuptam që në ato minuta, në ato dreq minuta, 5 minuta, 20 minuta, ti je i ati, i përkushtuar, i ati, i është putur nga bota, nga tjera tjera, dhe po jeton për të, po mendon për të. Kjo i krijon një besim të madhë të sëmurit, që shfardoj që i ti thotë, të më thënë. Pra, mjekësisë tonë i mëngon veshi, që ta dëgjojnë, i mëngon syri, kontakti me syri, i mëngon empatia, që ti ndjenë bashkë me të dhimin, që një këthu, kjo së është gjë, kjo është gjë, kjo është gjë, kupton. Dhe kjo është arsye që i sëmurit del, plus që nuk jep asnjë shpjegim, ti jep ca letra, ti jep bërë një shkresar, ti jep letra, na bëj këto analiza, shko këtu, qoje, i thot infermierës atje, ndërkohë një tjetër aty, i thot, qoje, doktor, më thale, falë një minutë, të shi. Kjo loj kontakti, kjo loj marje në ngarkime të sëmurit, është ofendus për të sëmurit, i sëmurit del, dhe nuk e di nëse doktori e dëgjoj, e kuptoj, sepse këtë doktor nuk e pyti me të sinë ti po jeton, sa i ke rogën, sa largë e ke nga ambulansën, si ke kusit e jetës, sa vete në një dhomë jeni. Naturopati i kontrolon të gjitha këto 360 gradë. Po pra, nuk lëgjë. Po pra, kjo është avantajë. Ky është avantajë, do më dhe në qofës për mua, ky është avantajë. Dhe natyrisht mjeku e bën këtë sepse e justifikon me presionin që ka të punës. Por e diku e kuptoj unë këtë, e diku e kuptoj unë këtë. E shterë, vetëm mjekët duhet jenë të verber, mos e kuptojnë dhe mos e shikojnë. Pa thënë asë një kundra me respektimet madhë për ata që besojnë. Në fe, po unë i shikojnë që që ndodhë në ato në ca kisha, në traminë, në ca vendet shenjta, ku njerëzit shikojnë për të mjekuar. Janë me mira. Dezin qëri, dezin korban, japin gjërë, japin oferta. Nuk vend për ceremoni fëtare. Shumica e tyre vend se ka ose s'kan fëmi, ose ka një sëmundet të rëndë, ose i ka shkelurien, i ka angarsy, ose i ka bestutni, të qytur bestutni. Por atje vend sepse është dami që te ka i vëndeshenjë, disa kanë gjetur shërim,
dhe nuk po jujnë arsye pa, por unë po them që gjitha të njerës venë atje, pas si kanë qënë një erkene, dhe kanë ikur pak nërë, dhe kanë ikur pak nërë. Në këtë kontekst, naturopatia, apo çdo tjetër degë mjekësisë, jo zyrtare, kur bëhet me qëllimin e mirë për të ndihmuar të smurit, pavarësisht se si përdor, por pa përdorur metoda abuzive që dëmtojnë shëndetin e tij, për mua është e mirë pritur. Doktore Archile, botën ju e dini. E kam arritur dhe jam vizituar. Unë asnjëherë nuk e kam nënlësuar këtë komponentët i besimin që ai kish krijuar ke njerëzit dhe besimit. Poplit tonë thonë që këtë doktor të shëroj me fjallë, të shëron me fjallë. Së shte vërtet që shëroj me fjallë. Po kush është shpresa, besimi që ai ngjalli, ke smur që ti në kohë je i përkushtuar ndaj këti. Mua këtë gjë më ka thënë pacientët vetë që jam shumë i kënaqur sepse u morët me mua 45 minuta ose një orë me mua, më pyetët gjithandej, unë ju shpjegova gjithçka. Po, kaq. Dhe jam vetëm nga kjo anë jam shumë i kënaqur. Ma kanë thënë në sy, kam vajtur diku në 1800 thotë sa më pa, çka ke këtë më kanë mbushur letrën, më kanë thënë, më kanë marrë lekët, më kanë thënë nik. Pa më parë konkretisht, unë mund të dhe ta gënjej, thot ai. Unë mund të them që vdiqa nga stomaku, se më dhëm stomaku më djekë. Për sa kohë që mjekësia zyrtare do a praktikohet si nën punësi, që shikon orarin e shikon... Dhe gjatë, them ke lagja ime, shkon mamaja, edhe i thot mjekës jam smur, më dhëm andej, më dhëm këtej, hap kartelen, i thot ti ke këto ilaqe, qa kishte në kartel, ja dha, i tha mere letrën dhe ikë. Po ti tha më vizitor njëri, i tha se që më hap ato letrat edhe më shkruan, ajo ka 20 vjetë që së më ka vizitura njëri, i tha. Po. Pastaj më jep ato letrat. Sa vjeqi e ti, 75-76 ishte, e u tha do të rosh akoma, ti tha bolke rojtur, i tha që të bëjmë e tani ti e shumë e vjetër, do të dalin gjitha së mundit, i tha vjenë më maja, tha nuk shkoj më ka i mjek, tha, se këshu më tha. Po bra, në këtë kontekst, tha është që nuk e di qoftë yoga, apo meditimi, do në disa komponente tjerë. Këtë desha të bëjë një shpjegim, me qënë se dorim këtu, sepse nuk po kuptohet sakt se qëfar bërë naturopatia, qëfar është allopatia, qëfar është mjeku alternativ dhe qëfar është mjeku popullor. Atere, allopatia është mjeku që njofim gjithë zyrtar, që bërë një shkollë 6 vjetë. Në Amerikë, ka një shkollë tjetër 9 vjetë për mjek, por a i del edhe mjek allopat, edhe mjek naturopat. Dhe më thënë, a i të viziton edhe kur s'ke gjë, edhe kur ke gjë. Ky është mjeku më i mirë, po bën 9 vjetë. Pra, i ka të dyja specialitetet brënda. Nuk është problemi për të vizituar, për vizituar edhe mjeku tjetër të viziton, nuk është problemi është... Për të diagnostikuar më sakt dhe më shpejt. Dhe, tani, kemi mjekësin zyrtare, që është një diplom në mjekësi, kemi naturopatin, që është një diplom prap në mjekësi, por është në mjekësi parandaluse, pra bëhet një shkollë, nuk ja ka dhënë dikush gjyshin nëna apo ku dion qëfarë. I jetë një u këshilla për stilin e jetës? Ajo është një nga më kryesoret. Një nga më kryesoret për stilin e jetës. Mund t'i japë një rast tjetër, për shumë më vjetë një vajzë, rreth 20 vjeqe, këmbët nga gjunjët e poshtë plumb, nuk i hedh dot, edhe ishte dhe sportiste. Nuk i ngre dot, i kam plumb. E kontrolloj, s'kishte asnjë gjë. Të gjithë organet në regu, kur vike pytjet ushqimore, qëfar bënë gjatë ditë, qëfar u i pi, etjere, etjere, dyshova të kuj, e tha qëfar u i pi, se janë të këpytjet që bëjë, u i pusi. Ku banon? Në kamës. Thani, u i pusit në kamës është plot me minerale, inorganike. Edhe ajo, kishtë mbi nga kuar veshkat, dhe nga veshkat, i gjithë mineralet kishtë shkuar në fund këmës. Edhe i kishtë rënduar këmët. I them dhe gjotë, ti s'ke asin gjë, do ndrosh vetë muajin. Ose do i vësh një filtrë pusit, ose do mblesh uj në dyqan, i dhash një uj që ka shumë pak minerale. Nësh një uj italian. Bas tre ditë është me merë, thot, me quditërish një aliruar këmbët. Jo vetë mua, thot. Jo vetë mua. Por edhe mamas, edhe babaj, të gjithë kishin paka shumë të njëtë njëmë me këmbë. Sa pëndruam ujnë, u reguluam të gjithë. Pra, shpesh herë,
abitudinet që kemi neve në mënyrën të shyrit ose çfarë ham ose çfarë pim ndikojnë më një herë në organizmin ton. E njëjta gjë më ka ndodhur me një paciente tjetër që shkoi deri në Itali. Kur ishte në Itali ishte shumë mirë. Erdhi në Shqipëri, në Lezhë, sa vajti ditën e dytë e njëjta gjë, me këmbët, ju bllokuan këmbët. Ora sa çunat, po ti ishe këtu ke neve. Po atje pinte, nuk pinte ujë çesme, pinte ujë Pellegrino. Pinte Santana, që ishte më i miri, që ai ishte me kokë fëmije. Erdhi këtu, vajti ke pusi i Lezhës, ju bllokuan këmbët prapë. Edhe më morën mua nga Italia, unë isha në Itali në atë kohë, se unë shkoj e vijë dhe më thonë, kështu kështu kështu, tha, u bllokua atje, dëgjoj tash. Çka ka bërë atje? Ka pirë ujë. Qa ujë pi, ujë pusi. Hiqi ujën e pusit, s'ka asgjë më maja. Edhe ajo vuante, kishte 5 vjet që vuante në përspitale dhe asnjë nuk e pyeste se çfarë ujë pi ti. Që të shkojë, por shkojnë për të parë smundje nga më të ndryshmet që mund t'i shpiki njeriu ose që mund t'jenë reale dhe nuk shkojnë të shohin një gjë shumë të vogël se çfarë ujë pi ose çfarë ha. Po në këtë rast thashë naturopatia është ndihmëse e mjekësisë, thash, domethënë vetëm rreziku i saj është thash, nëse merr përsipër diagnostika e tjera pa nuk merr përsipër ka një kod për të gjetur po të kod për shkak që ai tek kam të një papritur nga sa mund të ishte nga veshkat vërtet, po mund të jetë një nefrit akut. Një nefrit akut je ai tek të tyre dhe naturopatia është ka të bëj është rregulluar me ligj jashtë vendit dhe ka kodin e vet deontologjik. Kështu që në bazë unë edhe ju keni një kod. Po. Edhe këtu unë punoj në bazë të kodit deontologjik. Sa naturopat kanë në Shqipëri? Vetëm po ne. Po pse kështu? Po pra këtu vim ke probleme si nëse ky specialitet është i nevojshëm edhe si thoni ju vet ndjeni që disa njerëz si ndihmoni. Si i bëhet që ky që të kemi në naturopat të tjerë. Qërsa ky është i lejuar me ligje dhe i regjistruar. Po, unë mund t'ju them për shumë në Universitetin Sapienza i Romës, edhe kjo në vitin 2009, të gjithë studentët që kishin mbaruar për mjekësi, kishin të drejtën të bërnë një master në naturopati, që zgjasë një vit. Po. Ishin rreth 129 vende të lira, u zun për 15 minuta. Dhe çdo vit e kanë rritur numrin, nga 120 e kanë bërë 300, 500, po në Rom, në Rom. Pra, sepse ata po si shpjegohet që asnjë nga këta, se ne kemi plot student shqiptar në Rom. Varet nga mendja sa është i hapur njëri dhe sa është i hapur tjetri, çfarë do të mësoj njëri dhe çfarë do të mësoj tjetri. Në Itali ka disa universitete private, si ky që kam bërun, dhe këta kërkonin që të njifeshin nga shteti zyrtarisht që të futeshin në sistem. Po. Qeveria atje në vend të fuste këta, bëri vet në universitet degën e naturopatis dhe ju tha studentve juve, po të doni mund bërni dhe një vit master në naturopati. E bëri master. E bëri master në naturopati. E bëri si degë. Po. E bëri si degë, në basi i ishe diplomuar për... Po ka në një perspektivë që kjo të bëtë një shërbim këne, që mos të betemi me betë me doktor Benin? Për mendimin tim, mjekësia, naturopatia duhet e ardhme e njerëzimit. Sepse njerëzit nuk duan më të smuren, nuk duan të harxojnë lekt... E qartë, po si ta zhvillojmë në vendin tonë? Unë kur erdha këtu që vitin e parë... Si tonë, me i lullja nuk vjen beari? Atëhere, unë kur erdha këtu në Shqipëri që vitin e parë, kam kontaktuar në Ministrinë e Shëndetësisë, nuk dua të them emra, i kam thënë çfarë bëj, mora licencën për të punuar, i kam thënë që duhet të përhapet, duhet bëhet kështu kështu kështu. Më përgjigjen para 7 vjetësh që është e pamundur në Shqipëri, në kushtet që jemi, kjo është shumë përpara, është njësoj si të vinë një UFO tani dhe na tregojnë neve se çfarë do bëjmë. Kështu që vazhdo puno, bëj punën tënde, por këtu nuk mund ta bëjmë. Ose në qoftë se do që ta hapim këtu, që sjellim disa mjek dhe ju t'i jepni eksperiencën tuaj, shkollën tuaj, thashë ja, kjo nuk bëhet. Mjekët nëse duan duhet të shkojnë të bëjnë shkollën 3 vjet ose një profesion, një profesionist tjetër të shkojë të bëjë shkollën, të marrë diplomën dhe pastaj të ushtrojë profesionin. Po ju me që shkoni në Itali, nuk keni me studentët shqiptarë atje, po sugjeroni të njerëzit që të kishit kolegë, nuk është krijuar një ekip, që çështja është se ka një rrezik që në gjithë veprimtarinë tonë, nëse nuk kemi një grup, një kolektiv ku ti ballafaqon
mendimet, arritjet e tua dhe nuk bëhet një debat për përmirësim të vazhdueshëm, ngjelesh atje ku je. Po jo, unë e bëj debatin. Unë jam antar i Federatës Natyropatisë Italiane dhe bëjmë debatin në është ndryshe debati në një qendër pune, në një strukturë, për përshumë në një spital, në një klinikë, në një specialitet ku ka mbledhje dhe themi këtë vit arritëm këto. Mirë, këtu kemi një konflikt. Okej, atëherë po ta nxjerr dyshën. Bëj një punë kërkimore shkencore së bashku, nxjerr konkluzionin së bashku. Atëherë po ja rrotullojmë. Pra mjekësia ka lëvizur nga mjekësia e individit ke ekipi. Do të thënë, bile sot ai direktora që ka qenë shëndetësi barës mjek është bërë shëndetësi barës sistem, barës ekip. Atëherë, në qofë se mjekësia do futej, do merte dhe natyropatin brënda, do kishte shumë të e për sukses. Por këtu ka një konflikt edhe interesi. Prandaj, natyropatin shpesh herë edhe e luftojnë, herë hapur, herë fshehtasi, Unë nuk besoj që e luftojnë, shumë mund të nënvlerësojnë. E nënvlerësojnë, jo, edhe luftojnë. Për shumë, në qofë se një natyropat bërë një kur që nuk shkon mirë e marrë një veshë të gjitha gazetat për 10 minuta. Në qofë se një natyropat mund të bërë një kur që ka shumë sukses, nuk e thot asë njëri. Pra, kjo të nëthe me mjekësin. Pra, ka një farë, por ka dhe një konflikt tjetër, sepse në qofë se do punojnë, në qofë se ne do kemi 1.000 natyropat, dhe më thëmë patholog natyropat, këta, duke kuruar si që kuroj unë, do lirojnë sistemin shëndetësor të spitalor. Do të lirojnë. Është arritje largë, shumë largë. Do të lirojnë sistemin. Si do qoftë, për fat keq koha në ka ikur, se këta është e limituar. Unë bisedojmë një tjetër, unë jep gjithmonë një hapur. Si do qoftë, unë ju përgëzoj për inisiativën, që është e dëshirës mirë, për të kontribuar, për të bërë, thash, një, sidomos kontingentin e shëndosh para se të sëmundjet, është një nga misionet e sistemeve shëndetësore të arshme, të ullim barën e spitaleve, të ullim të dalim nga muret e spitalit, vim ke komunitetit, ikim nga të sëmuret, vim ke atat që janë në risk për të sëmurur, që ti nëmojmë në sëmure në kështë më radhë. Unë ju admiroj për pasionin që keni vënë në këtë, në atë që ju besoni, në që besoni edhe që thashtë dhe, por do t'ju uroja që ky nga një inisiativ sot për sot në natyropatit, të shëndrosh në i strukturë të sistemit shëndetësorë, dhe kur them strukturë, i njohë zyrtarisht dhe me një program të qartë, me objektivat qarta, me një ekip dhe me mjetet e dura, dhe që të zërë vëndin e dur në arkitekturën e sistemi tonë që në zërë. Mua më vjen keqë për këtë, unë mora eksperiencën time këtu në Shqipëri, jo më larkë se para ca ditësh kam vendosur, gjithmonë kam patur mendje që të shkoj të punoj jashtë dhe jo këtu, po bëj unifikimin e diplomës, njofjen e diplomës në Francë, edhe do të punoja shumë mirë në Francë se sa në Shqipëri. Ok, të shikë kufit janë të hapur, që i thonë është... Që a i mendim që unë kisha të bëja këtu... Mjekët pa kufi, që i thonë... është zvenitur një qikë për shkak të shumë rëthanave në Shqiprik dhe nuk mund të realizohet. Ok, falim dhe erë të dashur telespektator, kjo ishte emisioni për sot. Ju do të mund të rishikoni këtë ditë në orën 14, ose të ndihni pak më pas në YouTube në adresën Jusuf Kallo Skan. Mirë pafshin e emisionet e tjera.